Nga ura vjetër, po nga ura re, Bunos u hodh Almarazi bashkë me tre fëmijët. Dyshimi se vendi është poshurës dhe jo mbiur. Kjo pasi një kukull e dyshuar se është e njëra prej vajzave, zbuloi vendi se ku 39 vjeçare mund të ketë kryer aktin e rënd. Në fund të urës së rejtë së Bunos në këmbët poshtë kësaj ure, në një vend me zhavor dhe pe me shkure, efektivët gjetën kukullën, e cila është sekuestruar nga prokuroria dhe është quar për të bërë ADN-n, nëse ka apo jo lidhje me një prej fëmijëve të mbytur të Almës. Kukulla e gjetur në breg poshtë urës bëri që forcat rënea nga fshati Darajat, ku u gjet vajza 9 vjeçare të përqendroi kërkimet e tyre në këtë vijë ujore të lumit. Ajo që dyshohet se Alma pasi ka konsumuar kafe me kunatën e saj ka kaluar në këmbë në urën e vjetër të Bunos dhe ka vijuar për në këmbë në drejtim të urës së re së Bunos dhe është ulur në këmbë në fund të kësaj ure në një terren që nuk është shumë i lehtë për të zbritur dhe prej aty pasi ka mbërritur në breg, dyshohet se kreu dhe aktin e rënd, duke u mbytur bashkë me tre fëmijët e saj.